jush për të ndarë me ju një histori shumë të dhimbshme. Një histori që në fakt nuk kam besuar se do të më mbërrinte në redaksin time. Janë fjalët e ndjera të një nëne e cila ka marrur një fëmijë për të arritur, por siç duket, gjërat nuk kanë shkuar në rrugën e duhur. Kam jetuar gjithë jetën me një boshllok që nuk mbushej dot me asgjë. Vitet kalonin një nga një dhe unë mbetesha gjithmonë me të njëjtën dhimbje. Nuk kisha fëmijë. Shtëpia ime ishte e qetë, tepër e qetë, aq sa heshtja në atë shtëpi më vriste. Nuk kishte zë fëmije, nuk kishte lodra në përqoshe, nuk kishte se kush të më